mi smo napravili ove dva lake greške i oni su iskoristili ove naše gluposti. Kemi bërë dy gabime që të më dhe dhe ato e kanë shfrytzuar në maksimum. I pasur gjithë shka në dorë, po kemi dhënë atë hapsirën që nuk duhet të ajapim. I kemi analizuar, do të analizujem shumë mirë këtë ndeshje dhe pastaj do bëjmë më mirë. Ne hupim të gjithë dhe fitojmë të gjithë. Kryesoria është që të jemi të kemi respekt për kundërshtarin. Në këto të ndeshje mendoj që kemi kauzuar një fytyrë shumë të mirë dhe të koncentrohemi në ndeshje tjera, të shkojmë në rrugën e drejtë. Të gjithë thonë presin që ne jemi të kampiona, për ne shkojmë në rrugën e duhur, kemi edhe shumë ndeshje për të bërë, jemi të punuar fort dhe mëse që të bëjmë maksimumin. Do të flasë me lojtarët, sepse jemi të shënuar shumë pa gol akon në funit, dhe të analizojmë ato gabimet e kundërshtari nga ka godinur, njëtë ato duhet të analizojmë. Para duhet jemi shumë realitet. Ne s'kemi lojtarë që mund të them që marrin shumë në këtë ekip. Ne duhet gjithçka të marrim dhe të bëjmë më të mirën në fushë. Dhe deri tash kemi bërë më të mirën. Ne nuk e bëjmë këtë ofertë kaq të madhe sepse ne jemi profesionistë dhe dimi se çka të bëjmë. Ne kemi realizuar gjithçka që është e mundur, jemi me dy këmbë në tokë dhe bëjmë më të mirën në terren siç e pa. Tifozët mund të ndrojnë normal, është e drejta atyre çka të bëjnë dhe për vitin tjetër. Ne kemi parë se të gjithë tifozët Shkodran kanë besimin tek ne. Kemi kalzuar sepse mund të fitojmë edhe kundër çdo ekipi që është për kampion dhe gjithçka do punojmë në atë mënyrë apo tjetër.